Jeni me Ditari në orës 9 dhe në hapësirën në vijim do të ndiqni. Procedohen 61 persona, 37 prej të cilëve janë arrestuar nga protesta e 13 prillit, e treta kombëtare e opozitës shqiptare. Opozita prej 2 muajsh në rrugë dhe me mandate të djegura, deklaroi se nuk ka kompromis me kërkesat e saj. Ministri i Brendshëm Sandër Leshaj paralajmëroi procedim penal për organizatorët e protestës për cënim të rendit dhe sigurisë. Fati i qeverisë bandë është rrëzimi i saj. Krerët e kësaj bande i pret burgu që sot e kanë mbushur me protestues të pafajshëm, reagoi Lulzim Basha. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, mirë se vini në Ditari në orës 9 edhe këtë javë, si çdo herë tjetër, drejt për drejt në ekranin e A2 CNN. Në hapësirën në vijim do të keni mundësi të informoheni edhe për të tjera tema si këto. Nesër, Federata Shqiptare e Futbollit prezanton trajnerin e ri të kombëtares, edhe pse ende nuk është konfirmuar. A2 CNN ka mësuar se në krye të listës qëndron Edi Reja. Emrat të tjerë janë Alberto Zaccheroni, Francesco Guglielon apo Besnik Hasi. Game of Thrones rikthehet, sezoni i 8 dhe i fundit, i bazuar në librin e George Martin, Këngët e zjarrit dhe akullit, nisin mbrëm transmetimin premier. Fansat e din, i vetmi rregull i Game of Thrones është se nuk ka rregulla. Të nderuar shikues, hapësirën informative të këtij mëngjesi do ta nisim me zhvillimet e orëve të fundit nga aktualiteti në vend. Mesazhet e qeverisë pas protestës së opozitës ju adresuan organizatorëve të Partisë Demokratike si nxitës të dhunës. Ministri i Brendshëm Sandër Leshaj paralajmëroi procedim penal për cënim të rendit dhe sigurisë, ndërsa ajo e drejtësisë Etilda Gjonaj tha se opozita nxiti dhunën për shkak të reformës në drejtësi. Për ministrin e Brendshëm, aktet e dhunës në protestën e 13 prillit u nxitën nga organizatorët. Sandër Leshaj paralajmëroi para kamerave edhe një përballje të këtyre organizatorëve me akuzat e rënda. U pa qartë se nga organizatorët në vend të marrjes së masave për sigurinë e protestës, ishin marrë masa për të hartuar plane sulmi, çka do të thotë që organizatorët dhe pjesëmarrësit e saj mund të përballen së shpejti me akuzat që kanë të bëjnë me cënimin dhe sulmin ndaj organeve dhe rendit kushtetues të vendit. Ministri pranon se përqendrimi i policisë në protesta largon vëmendjen nga lufta kundër kriminalitetit. Protesta edhe një herë kontriboi për ta zhvendosur fokusin e policisë dhe të forcave të rendit publik nga lufta kundër elementeve apo grupeve kriminale në përballimin e një proteste të paligjshme. Nga ana tjetër, ministrja e drejtësisë Etilda Gjonaj akuzoi krerët e opozitës për nxitje të dhunës. Shqiptarët panë dhe kuptuan dje se protesta e djeshme, si protestat e muajve të fundit, nuk janë protesta për interesat e qytetarëve, por protesta të nxitura me akte dhune nga lidershipi i opozitës për vetë interesat e tyre, për shkak të reformës në drejtësi. Ndërsa policia e Tiranës thot zyrtarisht se janë proceduar penalisht 61 persona, nga të cilët 37 janë arrestuar dhe 23 të tjerë ndiqen penalisht në gjendje të lirë, ku një prej tyre është edhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi. Familjarët e të arrestuarve thanë jashtë kamerave se të afërmit e tyre mbahen padrejtësisht në drejtorinë e policisë së Tiranës dhe se ata kanë të drejtën për të protestuar. Partia Demokratike reagoi përmes sekretarit të përgjithshëm Gazmend Bardhi pas deklaratave të 2 ministrave, Leshaj e Gjonaj. Sipas Bardhit, dalja publike e 2 ministrave tregon frikën që ka qeveria nga protesta popullore. Bardhi tha se grupimi i paligjshëm në pushtet nuk e ndalon dot popullin. Dalja nga vrimat e miut, ku ishin fshehur dje, e dordolecëve të vjetruar, ignorant dhe komunist si Sandër Leshaj, apo e kukullave të fituara në Bixhos si Etilda Gjonaj, tregon frikën që i ka hyrë në palës krye Hajdutit
nga bashkimi më i madh popullor kundër tiranisë së krimit dhe korrupsionit. Edi Rama është një kufon politike. Ai nuk ka as moral dhe as forcë të akuzojë dhe burgos popullin e bashkuar kundër qeverisë së tij kriminale dhe ilegjitime. Lulzim Basha po ashtu deklaroi se nuk ka tërheqje dhe ose opozita do t'jetë deri në fund në krah të njerëzve që sipas tij janë ngritur kundër qeverisë band që bashkë me krimin dhe oligarkët kanë vjedhur dhe dhunuar shqiptarët. Ka shkatruar demokracinë dhe shtetin ligjor dhe po kërcënon të ardhmen europiane të Shqipërisë. Fati i qeverisë band është rrëzimi i saj. Krerët e kësaj bande i pret burgu që sot e kanë mbushur me protestues të pafajshëm. Ndërkohë, përplasja me policinë dhe hedhja e gazit lotësjellët shkaktuan probleme tek protestuesit, punonjësit e medias, por edhe efektivët e policisë. Partia Demokratike dhe Partia Socialiste kanë shkëmbyer akuza për dhunën e përdorur gjatë protestës së 13 prillit, ndërsa Spitali i Traumës konfirmon 7 të lënduar në protestues, 4 punonjës policie dhe 3 protestues civil. Të gjithë kishin lëndime në kokë dhe gjymtyr, ku vetëm një protestues nuk ka dalë nga spitali për ekzaminime të tjera. Humbje ndjenjash nga gazi lotësjellës, plagosje dhe lëndime të shumta janë shënuar në protestën e pasdites së 13 prillit. Protestues dhe punonjës të medias kanë shfaqur probleme me frymarrjen nga gazi lotësjellës dhe ujë me presion që hodhi policia gjatë ubimit. Një protestuese dhe një gazetare humbën ndjenjat nga asfiksia, të ndihmuara nga ish-deputetët e opozitës. Ato dërguan me ambulancë në spital tashmë jashtë çdo rreziku. Ndërkohë nga përplasja mes policisë dhe protestuesve janë plagosur qytetarë dhe efektiv. Partia Demokratike përmes fotove të sjella nga urgjenca e Spitalit të Traumës denoncoi dhunën mbi protestuesit, ku njëri prej tyre veç plagëve në trup ishte edhe me pranga në shtrat. Ndërsa nga ana tjetër, përfaqësues e qeverisë publikuan foto dhe vizitat pranë punonjësve të policisë që ndodheshin të plagosur në spital. Ministri i Brendshëm Sandor Leshaj dënoi dhunën ndaj policëve në detyrë. Ndërkohë, burime zyrtare nga Spitali i Traumës bëjnë të ditur për Radio CNN se gjatë protestës së 13 prillit kanë kërkuar ndihmën e urgjencës 7 persona të lënduar, 4 ishin efektiv policie dhe 3 protestues. Të gjithë kishin lëndime të lehta në kokë dhe gjymtyr. Mëngjesin e 14 prillit, 6 kanë lënë spitalin, ndërsa një protestues me lëndime më të shumta në kokë dhe në këmbë po mbahet për ekzaminime të tjera. I sjellim dhe njëherë në vëmendje zhvillimet e protestës së opozitës të shtunën. Mesazhet e kryetarit të opozitës dhe përplasjet me policinë nuk u shmangën para kryeministrisë, por më të forta ishin ato para kuvendit. Pasditja e 13 prillit mblodhi opozitarët në protestën e tretë kombëtare para kryeministrisë me kërkesën për largimin e qeverisë Rama. Thirrja ik veç në pankarta lexohej edhe në 1000 çadra që mbanin në duar protestuesit. Në ndryshim nga tubimet e tjera, këtë herë lideri demokrat u drejtua protestuesve me një fjalim politik, asnjë kompromis që jep më pak se standardet e Shqipërisë që Europa, dhe asnjë kompromis që nuk garanton zgjedhje të lira dhe të ndershme, ishte garancia që i u dha Basha protestuesve. Është muzgu i bashkimit më të madh shqiptarëve mbi rënojat e pushtetit kriminal të Tiranës, Ramaik. Është dita të mos bëjmë më kompromis me ata aspirat, kur më asgjë më pak se standard evropian për zgjedhje të lira të ndershme. Kryedemokrati këmbguli se nuk po kërkon rotacion të Edi Ramës me Lulzim Bashën, por shembjet e një sistemi të kriminalizuar dhe të korruptuar. Nuk ka
e nuk do ketë as pazare politike, as kompromise tavolinash me të aspiratë europiane. Kushti patjetërsueshëm është qeveria tranzitore Ramarik. Në fund të fjalës së liderit të opozitës, situata u tensionua. Një grup protestuesish arritën të thyenin kordonin policor dhe gardin e hekur të para kryeministrisë dhe u afruan para derës së godinës qeveritare. Pas një serie përplasjesh, Basha udhëhoqi protestuesit drejt parlamentit, ku u shënuan edhe përplasjet më të forta. Molotov, lëndë plasës edhe mjetet të tjera të forta u hodhën në drejtim të punonjësve të policisë, të cilët u kundër përgjigjen duke hedhur gaz lotësjellës në drejtim të protestuesve. Rreth 15 protestues dhe 5 punonjës policie u lënduan nga këto përplasje. Automjeti një punonjës e policie u doq. Pas 2 orë gjysmë përplasje mes protestuesve dhe punonjësve të policisë së shtetit, këtu para kuvendit të Shqipërisë, protestuesit janë larguar në drejtim të Partisë Demokratike. Protestuesve Lulzim Basha tha se kjo ishte protesta më e madhe që kishte parë historia. Sot u soll edhe një herë si pushtus ndaj nënave dhe motrave, ndaj fëmijëve dhe të rinjve, ndaj qytetarëve protestues. E pra le ta di se asnjë veprim i kundraligjshëm, as hedhja e gazit, as arrestimet, as përpjekja për të intimiduar dhe friksuar njerëzit nuk ka për të patur sukses. Fundi i Edi Ramës është firmosur dhe vulosur nga populli sovran. Për Lulzim Bashën, nata e 13 prillit ishte fundit e tiranisë të qeverisë aktuale, sepse sipas tij, tiktaku për largimin e Edi Ramës tashmë ka nisur. Postimet e kryeministrit në rrjetet sociale treguan se kreu i qeverisë ndoqi me vëmendje protestën dhe marshimin e qytetarëve që para kryeministrisë dhe parlamentit kërkuan largimin e tij. Policët që ishin në shi që mbrojtën zyrën e Edi Ramës dhe u përplasën me protestuesit e kryeministria dhe tek parlamenti, ishin shqetësimi i parë i kryeministrit. Të paktën kështu duket nga çfarë shkroi shefi i qeverisë në reagimin e parë që pati ndërsa zhvilloi protesta qytetare që kërkon largimin e tij. Sulmi ndaj opozitës që e quan politik qore nuk u kursye në karakteret e Twitterit të Edi Ramës. Solidaritet me çdo punonjës policie që në ditë si kjo duhet të përballet me ekseset fizike të një politike të dëshpëruar, pa kokë, pa drejtim, pa të nesërme. Keqardhje për policët e plagosur nga goditjet qore të 2 partive të verbuara që marshojnë në rrugën e vetëshkatrimit. I vëmendshëm ka qenë kryeministri edhe në fjalimin me të cilin rivali i tij politik mbylli protestën para selisë blu. Rama ironizoi me humor Lulzim Bashën që e pagëzoi protestën e 13 prillit si më të madhe që kishte parë historia e viteve të fundit. Nëse kjo ishte protestë e madhe, atëherë Filxhani është shkencë. Saliu është astronom dhe Pakica është shumicë. Në fakt kjo s'ishte as e madhe, as e denjë, po thjesht e turpshme për PDLSI. Në fund thumbon Bashën duke i kujtuar betejën e 30 qershorit bashkë me garancinë se zgjedhjet do të mbahen. Këta humbës të pashërueshëm po rrisin çdo ditë faturën që do u pres sovrani në 30 qershor. Kryeministri kishte parashikuar një vizitë në Kuvajt në 13 prill, por ka qëndruar në Tiranë ditën e protestës. Në të 2 protestat e tjera kombëtare të opozitës, Rama ka pasur aktivitete paralele të qeverisë. Petrit Vasili nga Lëvizja Socialiste për Integrim ishte mëngjesin e sotëm i ftuar tek emisioni Dita Jone a CNN, ku theksoi se opozita nuk po kërkon pushtet, por kërkon ndryshimin e një mentaliteti qeverisës. Shembuj sipas tij Rama i ka plot, para tij kanë qenë Ilir Meta dhe Edi Rama, të cilët kanë dhënë dorëheqjen. Kërkesat janë shumë të forta, shumë interesante, sepse nuk thuhet duam pushtet të tavolinë, nuk duam një bashkëqeverisje tranzitore, po themi të krijojmë këto standarde të kushte, cili do qoftë ai person politik, apo ai pak politik i cili
do të krijon të kushte minimale për të siguruar të rikthejmë të drejtat bazike. To kushte bashkangjitur dhe mos jetë edhe Rama, pra apo thjesht kushti kryesor. Ne të shikojmë me nostalgji zgjedhjet e vitit 92 për nga standardi. Tu gjithë duhet jemi të shqetësuar. Po kjo ka faj për gjithë pastaj se. Jo, vetëm ka një gjë. E fundit fare. Ju lutem mos e bëni, kam pasi polemik shumë të fortë, pikërisht janë ca metra më tutje në një nga tavolinë po tuhet. Ideja e fajit kolektiv, e fajit që përzgjatet në kohë nuk i shëron shoqëri. Kjo është mundja, këto janë shkaqet, ky është shërimi. Nuk mundet, thash edhe një herë tjetër. Ky kryetari i Bashkisë Tiranë me që e filluan bisedën aty, mund t'i kërkoj fajit se ka filluar keq don. Ishte mbasi i gabuar, nuk bëri noli me atë durën, zogu nuk bëri durën, pastaj erdhi gabimet e riveri, ne këtë dhe ne nuk kemi as gabim fare. Megjithëse me ulën trafiket. Sot është koha e marrjes përgjegjësive. Njëkohësisht, dhe nëse nuk i ban dot të përgjegjësit, largimi nuk i ka shpikur shqiptarët. Bota qytetërore ka dhënë të kuptoj raporti me suksesin e vetështimit, një raport fiziologjik. Ledi, ne kemi një person shumë të rëndësishëm i drejton institucionin Presidentit të Republikës, ka dhënë 2 apo 3 dorëheqje, minimalisht, nuk kushte pa pasur asnjëri në rrugë. Vetëm se raporti me politikën, me çështje brenda. Po kështu këtë shumë ka dhënë Fatostan. Nuk ka qenë personazhe më të parëndësishme, shumë më të rëndësishme, tjetër spesor politik, përballë me betejat mëdha që ishin në ndryshimin e sistemeve. Jo më ky që është një për fatin e keq të shqiptarëve është edhe besoj më i padituri, më pa shkollë pagu. Cili do t'i tapi? Avioni më i madh në botë ka realizuar me sukses fluturimin e tij të parë. Avioni Rock me kapacitet transportues prej 250 tonësh është projektuar dhe ndërtuar nga kompania amerikane Stratolaunch për misionet e saj të kërkimeve hapësinore dhe për të lëshuar raketa në ajër. Ai vetë peshon 226 tonë dhe hapja e krave të tij është 117 metra, duke bërë avionin pothuajse aq të madh sa stacioni ndërkombëtar hapësinor. Rock fluturoi për 2 orë mbi shkretirën Mojave në Kaliforni duke realizuar disa manovrime dhe uljen e stimuluar. Avioni ka 2 trupa që transportohen nga 6 motor Boeing 747. Për më shumë se 4 orë, aplikacionet e Mark Zuckerberg kanë pësuar kolaps total në pothuajse të gjithë botën. Nga Britania e Madhe, Europa, Ukraina e Filipinet dhe një pjesë të shërbave, Facebook, Instagram dhe WhatsApp nuk funksionuan. Përdoruesit u ndeshën me një tabel me mesazhin diçka nuk shkon siç duhet, ndërsa ankesat drejt Facebook dhe aplikacioneve të tjera ishin të shumta. Vetëm pas 4 orësh, kompania e drejtuar nga Zuckerberg njoftoi se ka zgjidhur këtë problem, por pa dhënë detaje për bllokimin e aplikacioneve apo se sa përdorues u prekën nga ky bllokim. Në muajin mars, Facebook pasoi një nga bllokimet më të rënda ndër vite, ku miliona përdorues në mbar globin e patën të pamundur aksesin në Facebook apo dhe në WhatsApp për gati 24 orë. Napoli nuk kërkon t'i dhurojë asgjë Juventusit në luftën për titull. Të kaltrit mundën 3-1 Kievon duke i dhënë goditjet përfundimtare në zbritje në kategori më poshtë, me veronezët që përshëndeten pas 11 vitesh me Serin A. Inter ndërkohë mundi 3-1 Frosinonën duke bërë më të sigurt vendin e tretë. Në luftën për mbijetesë, ndeshjet Bologna-Fiorentina dhe Sassuolo-Parma u mbyllën me rjeta të paprekura. Sampdoria triumfoi me derbi 2-0 ndaj Genoas. Liverpool nuk ka ndërmend të dorëzohet në luftën për titull. Të kushte Jurgen Klopp mposhtën 2-0 Chelsea në një ndeshje spektakolare dhe me ritëm të lartë. Me këtë fitore, Liverpool ngjitet në krye të klasifikimit me 2 pikë më shumë se Manchester City, që fitoi gjithashtu në javën e 34 3-1 ndaj Crystal Palace, por i numëron një ndeshje më pak. 4 javë nga fundi, kalendari i buzëqesh Liverpool që ka në 4 përballje relativisht të kalueshme, ndërkohë që Citizens përballen brenda 2 javësh me Tottenham dhe në derbi ndaj United. Të nderuar shikues, është momenti për parashikimin meteorologjik edhe të këtij mëngjesi. Ndoshta do të kemi lajme të mira, e presim Tanja Porën të na thotë çfarë ndodh pas rreshjeve të shiut të gjithë këtyre ditëve.
Mirëmëngjes, shikues A2 CNN. Në fakt edhe sot edhe nesër sigurisht që do të ketë shire në pjesën më të madhe të territorit, duke përfshirë dhe kryeqytetin Tiranën, ku mezita sjell fuqizim të vranësira në të gjithë territorin e Shqipërisë. Në fakt, kryesisht në zonat jugore, por edhe në qendër, ku do të ketë edhe rebeshe e shiu, nuk përjashtohet mundësia e breshërit sërish, duke qenë se breshëri është tipik i sinës së pranverës, por temperaturat kanë qëndruar konstante në orët e mëngjesit, edhe për këtë javë thuajse konstante do të mbeten gjatë orëve të mëngjesit, janë vlera tipike të sinës së pranverës, ndërkohë në mesditë sot kemi pak a shumë të njëjtat vlera si në fundjavë, pra 20-21 pritet maksimumi në rang territori, një rënje të lehtë do të ketë mesdita e së martës, më pas presim një rritje graduale të temperaturave në të gjithë territorin shqiptar, duke kulmuar rreth fundjavës me 24 apo 25 gradë Celsius. Megjithatë, rikujtoj të gjithë shikuesit që vranësira dhe rreshtet do të jenë prezente gjatë gjithë javës. Rreshtet janë kryesisht pjesën e parë të javës, ndërkohë pas të mërkurës dhe në vijim presim më shumë kthjellime dhe rreshje vetëm në zonat të izoluara, kryesisht në zonat lindore dhe në juglinje të territorit shqiptar. Ky është parashikimi për ditën e sotme, por edhe një parashikim paraprak për të gjithë javën. Megjithatë, detaje dhe informacione më të reja ne do t'japim gjatë gjithë kohës sot, por edhe ditën e vijim këtu në A2 CNN. Tanja Porja, ne të falenderojmë për informacionin mbi kushtet e motit që nuk mungoi as në këtë fillim jave, që mbetet shumë i rëndësishëm. Faleminderit që ishe me ne. Të nderuar shikues, ne shohim dhe një herë titujt kryesor të ditarit të këtij mëngjesi. Procedohen 61 persona, 37 prej të cilëve janë arrestuar nga protesta e 13 prillit, e treta kombëtare e opozitës shqiptare. Opozita prej 2 muajsh në rrugë dhe me mandate të djegura, deklaroi se nuk ka kompromis me kërkesat e saj. Ministri i Brendshëm Sandër Leshaj paralajmëroi procedim penal për organizatorët e protestës për cenim të rendit dhe sigurisë. Fati i qeverisë Band është rrëzimi i saj. Krerët e kësaj bande i pret burgu që sot e kanë mbushur me protestues të pafajshëm, ishte reagimi i Lulzim Bashës. Nesër, Federata Shqiptare e Futbollit prezanton trajnerin e ri të kombëtares, edhe pse ende nuk është konfirmuar. A2 CNN ka mësuar se në krye të listës qëndron Edi Rea. Emrat të tjerë janë Alberto Zaccheroni, Francesco Guidolin apo Besnik Hasi. Game of Thrones rikthehet, sezoni i 8 dhe i fundit, i bazuar në librin e George Martin, Këngët e zjarrit dhe akullit, nisi mbrëmjen transmetimin premier. Fansat e din, i vetmi rregulli Game of Thrones është se nuk ka rregulla. Të nderuar shikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për ditarin e këtij mëngjesi. Unë ju falenderoj për vëmendjen e treguar dhe ju ftoj që për informacionet dhe të rejat e minutës dhe orës së fundit të na ndiqni gjithmonë në rrjetet tona sociale, në Facebook dhe Instagram dhe faqen tonë të webit a2cnn.com. Bashkë ndajemi këtu, por ju vijoni qëndroni me ne. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.